Kryetari i Partisë Demokratike, Sali Berisha, deklaroi se qeveria po e përdor varfrin për të nënshtruar qytetarët. Gjatë një takimi me banorët e Pukës dhe Fusharzit, Berisha tha se rritja çmimeve po përdoret si mekanizëm për vjedhjen e njerëzve. Ky shtet ka qarkulluar, ka grumbulluar borxh dhe prodhim 900 miliard lekë. Kjo ndodh vetëm e vetëm sa ato vidhen. Në çmënyrë, do thoni ju, sepse çdo punë publike këtu kushton 5 deri në 8, ndonjëherë edhe 10 herë më shumë se çka ka koston. Prandaj ne nuk na rriten rrogat, çmimet rriten dhe ne mbetemi aty ku jemi. Kjo qeveri e përdor varfrin si mjet për të nënshtruar njerëzit. Çmimet janë bërë një mekanizëm tjetër për të vjedhur qytetarët. Lideri i opozitës u ndal tek shpopullimi i vendit, të cilin e cilsoi si të qëllimshëm. Kjo që ndodh me ne, që largohemi dhe bota çuditet me këtë largim ton masiv, në vetë thelmë vetë ka qëndrimin e tij ndaj votës lirë. Tu bëj një pyetje, a erdhi ky me ba fushat në Puk në zgjedhjet e 21-shit? Jo, më jo, s'mori mundimin fare, sepse çoi para me ble vota, banda dhe asgjë tjetër, vetë pse do vinte. Berisha vuri në dukje qëndrimin diskriminues dhe racist të Edi Ramës ndaj veriut të Shqipërisë. Çfarë koncepti ka ky për veriun, do t'u them unë ju? Një miki imi, i cili ka muhabet me te, i thot, po mirë thot, si ka mundësi, thot, që ti merë filanin që është akuzuar për vrasje, merë filanin që është akuzuar për përdhunim, dhe i fut në parlament dhe këto e këto me radhë. Thot, cila është përgjigja? Përgjigja është raciste. I thot, ata ashtu janë mësuar, thot, për veriu. Ata ashtu janë mësuar, ashtu qeverisë, një trillim racist funde krye. E dyta, i thot, ata më sjellin vota mua. Nuk më sjell ti vota. Sa i përket Ballkanit të Hapur, Berisha tha se është një nism që favorizon Serbin dhe vlerësoi qëndrimet e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti. Çfarë është Ballkani i Hapur? Është sundimi i Serbisë mi rajonin. Serbia i ka dhënë historikisht edhe sot i jep fermerit një ndim të pakte 100 herë më të madhe se Shqipëria. Do thot që fermeri serb mund të ashes prodhimin me një shpim shumë më të lirë për të mbytur prodhimin e fermerit shqiptar. Importet serbe në Shqipëri brenda një vit e gjysëm janë rritur 250 herë. Albin Kurti pomron interesin kombëtar, jo vetëm të Kosovës, po të shqiptarve, se nuk po bëhet bashkautor në një nism anti-shqiptare serbe. Duke folur për skandalin e dosjes së lobimit rus, ku i përfshi rezulton Lulzim Basha, Berisha tha se nuk ka parti që ka kontribuar më shumë se Partia Demokratike për lidhjet me Perëndimin dhe kundër interesave ruse në rajon, duke sjellë si shembull gazsjellsin Transadriatik. Berisha tha se akti i Bashës ka qenë personal. Del dokumenti. Po kush e mbrojti? Kush e çfarë bëri Edi Rama? Me datën 3 mars të vitit 2018 Edi Rama shkruan se ky ka fut duart në xhepat rus edhe do të dënohet. Kjo punë do hetohet deri në fund. Si e hetoj? E mori peng për zverku. Ndaj dhe sot duhet bashkohemi kurse ati i themi zotri i cili e mohoj. Në qofë se e mohon, trego një për një cila është e vërteta. Nga dolen 600 sa mi euro, si shkun, si ullëtur, sa to janë të gjitha të përshkrura tani. Nuk është me Edi Rama ti mbyll gjërat. Por thuj sqarop për vetën tënde. Akti i ti ka qenë 100% personal. Si ka thënë as njeriut, as arktarit, as kujt, as njeriut në Parti Demokratike. Në fund të takimit, Berisha kishte një mesazh për qytetarët. Natyrisht, ne nuk vinë pushtet me dhunë, por me një kryngritje paqësore ne duhet ta nxjerrim nga pushteti atë. Dhe jam 100% dakord në qoftë se ne e lejojmë këtë armik që dhunon lirit tona, që dhunon votën, që dhunon interesin tonë kombëtar, Shqipëria do të zhbëhet, kombi shqiptar do të zhbëhet, shoqëria jonë do të zhbëhet.